Këta pse nuk po kanë vajtur akoma për gjumë? Vajti vonë, nesër nuk do të çojnë dot për në shkollë. Ρε, 100 φορές τους το έχω πει, τι να κάνω εγώ? Dimitri, it's bedtime, mama. Yes, so it's bedtime. Σωτήρη, πηγαίνετε για ύπνο. Να πάω σε λίγο. Ik të flesh gjumë. No. Ik të flesh gjumë se nesër do zgjohesh shpejt për në shkollë. Jo. Mirë, leri jo ot. I dhe potë. Sot të qyj turit. Σωτήρη, πήγαινε για ύπνο εσύ που είσαι πιο μεγάλος. Θα πάω, θα τελειώσω. Λέρα το τηλέφωνο σας, θα σηκώνει τον τώρα. E, εμείς τι θα κάνουμε αύριο, ρε, ça do bëjmë? Δεν ξέρω ρε, πάμε καμιά βόλτα. Vemi në një xhiro në, në për, vemi për ndonjë kafe, mos u zini, sa herë u kam thënë që të mos zireni. Δημήτρη, μην χτυπάς. Εμείς βγαίνουμε për καφέ, ku di unë. Të, të shtëpia më kanë shkollë të I do not qetësohemi want to edhe. go from bed. It's not bedtime. Of course it's bedtime, mama. This is a Nesër bedtime. nuk do zgjohesh dot për në shkollë, nuk do zgjohesh dot nesër. Yo, this is a bedtime, is it? Hey, it's bedtime. Σωτήρη, Τσόου. θα πάω σε λίγο. Τι σε λίγο, παιδί μου, τώρα σου είπα δεν καταλαβαίνεις. So, so, Θα πάω so. σε λίγο, Τι τώρα Σωτήρη. εντάξει, παίζω να Το οικοκρό δεν vogël. Ikne gjumë. I said that so, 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 so easy. Oj, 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 okay, yeah. E, nesër ça do gatuaj moj? Σου gatuajmë, prapë do gatuajmë. Ça do hap? Δεν παίρνουμε κάτι απ' έξω πάλι. Πάλι απ' έξω μόλι το έχουμε ξεφτυλίσει. Δεν πειράζει, γιατί τι πρόβλημα έχεις? Unë s'kam problem, po. Ε, po ç'ke pastaj, më lirë rahat. Ik tani mbushë mendjen këtyre na pane για ύπνο. Vëm të shumë ndonjë film. Ναι ρε, Ναι, βάλε τίποτα. συμφωνώ, όντως. Ne, όχι, sa pas ja ipno, mi sa dhume të nia. Μπα. Ajde. Λέω να κάτσω μαζί Na σας. keni çmendur fëmijët e qelbur.